Le të flasim në fakt si fillim për atë që ndodhi dje në fashën më të rëndësishme dhe më të shikuar të televizioneve kombëtare në vend. Duke se ishte një agjendë e përcaktuar ku u fol për krimet e luftës në Kosovë e të tjerë, për akuzat ndaj Zotit Basha, por në fakt u anashkalua një ngjarje shumë e rëndësishme, siç ishte për shembull votimi i buxhetit në kuvend me 84 vota, një buxheti i cili pjesën më të madhe të parave do ta çonte për koncesionar apo për PPP. A nuk duket sipas jush se është majoranca ajo që po bën agjendën e prime time-it në televizionet kryesore të vendit? Po sigurisht ka kohë që ndodh një gjë e tillë. Mua e kam thënë shpresh, jo unë po dhe kolegët mi të emisioni që ne bënim. Disa kohë më parë që qeveria ka pjesën më të rëndësishme të televizionit, kontrollon pjesën më të rëndësishme të medjave në Shqipëri. Dhe kur flasim për media në Shqipëri, së pari flasim për mediat televizive. Si janë përqendruar, qeveria është përqendruar fort për t'i patur ato në kontroll, por dhe pronarët e këtyre medjave luajnë në një mënyrë të qartë dhe të hapur për interesa personale, për interesa të tyre. Është tashmë një formule e njohur kjo, ku valet televizive që janë valet publike janë rëmbyer nga një grup njerëzish dhe përdoren prej tyre si duan ata për interesat e tyre. Ajo që çka ju that për mbrëmjen e djeshme është një vërtet shumë e thjeshtë, është ashtu si kundër ju e thatë. Ishte turp të shifnje, të ndihnje ato programe, që duke i sikur në disa teatro, sala teatrale, por luaj e njëta tragjikomedi, ku aktorët ishin ndryshonin vetëm personazhet, ata që flisnin, por ngjarja ishte po ajo. Pra, ishte një show i tipit të letërsisë amerikano-latine, ku fantasmagorike, ku një realizëm magjik, ku nga njëri televizion në tjetin s'kishte në një ndryshim, prej ashto planin, ku i zoti i emisionit u përpoq të hynte në thelbin e problemit për të parë pse bëj kjo. Unë po që se do të kisha mundësin të bëja një emision ditën e djeshme, sigurisht të tem do bëja, por do të diskutoja me të ftuarit e mi, po dhe do me thënë e gjithë skaleta e emisionit do të ishte shumë e thjeshtë pse bëhet pikrisht kjo gjë.